Kryetari i Bashkisë së Vlorës, si shoqëruar nga kryetarja e Këshillit Bashkiak si dhe antar të Këshillit Bashkiak, kanë shoqëruar delegacionin nga qyteti Boholti të Gjermanisë në takimin të cilin e kanë zhvilluar në Pallatin e Kulturës në qytetin e Vlorës. Në këtë takim janë shpalosur video të dy qyteteve për të treguar cilësitë dhe të përbashkëtat që kanë me njëri tjetrin. Kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli e ka vendosur theksin tek investimet, të cilat janë realizuar në qytet vindet e fundit, duke dhënë kështu zhvillim turizmit dhe fuqizuar ekonominë vendase, tha Leli. Sezonit veror në qytetin e Vlorës, sipas sekretarit të bashkisë, flitet shumë italishtja, por dëshira më e madhe mbetet që të kemi sa më shumë turistë gjerman në vend dhe krahas italishtes, tha ai, të flitet edhe gjermanishtja. Sot në këtë takim për diënin e këshilltarëve bashkiak, cili duhet i falenderoj për prezencën, për pajisjen e dhomës tregtisë gjithashtu, që është këtu për të përballur problematikat dhe faktet ose ato direksionet në cilat ne duhem të ecim të gjithë së bashku për të zhvillim bashkëpunimin midis dy bashkive dhe dy komuniteteve tona. Unë dua që t'ju prezantoj, t'ju them një pjesë përfaqësuesi i bashkisë Bolit është nën kryetari i bashkisë, ndërkohë që personalitetet e tjerë janë pjesë e stafit dhe të bashkisë dhe sigurisht një pjesë e komunitetit shqiptar, ku dallohen qartë emrat e miqve tanë, dhe duhet falenderoj mbi të gjitha për këtë bashkëpunim të shkëlqyer që arriti të kurorëzohet sot me këtë takim në bashkinë e Vlorës këtu dhe në takimet e tjera që do të vazhdojmë gjatë ditës, Anduenën, një mike e hershme e Vlorës, e dhomës tregtisë dhe biznesit lonjat, dhe jo vetëm, e cila ka përgatitur me detaje këtë takim të sotshëm. Ashtu siç edhe shikoni në video, sot për fatin e mirë kemi edhe kohë shumë të bukur në qytet, që është pjesë e ditëve të zakonshme të Vlorës. Ne në qytet kemi rreth 300 ditë me diell, të cilat janë garanci për vizitorët që duan të vizitojnë Vlorën, dhe këtu po janë disa nga eventet që ne organizojmë gjatë sezonit veror, të cilat zbukurojnë qytetin. Projektet që prezantohen te kjo video janë pjesë e projekteve të rëndësishme infrastrukturore që ne kemi realizuar së bashku në 4 vitet e fundit dhe që do të vazhdojmë po të njëjtin ritëm në vazhdimsi. Ky është një nga projektet më të rëndësishme që është financuar nga delegacioni evropian. Është projekti i Lungomarës, cilin besoj se do ta shfryjmë së bashku në orët në vazhdim, që është nga projektet më të rëndësishme që ndryshoi fytyrën turistike të Vlorës, që ndryshoi sjelljen e qytetarëve me qytetin dhe që riorganizoi ose riformatoi jetën e të gjithëve në një format tjetër. Kur i shikoj të gjitha kështu së bashku dhe unë në këtë video, më duket si e pabesueshme që të gjitha këto kanë ndodhur për 4 vite. Kjo që shikoni është manastiri i Ishu, na kemi një lagunë fantastike në cilën ka një manastir të vjetër, që sot është nga destinacionet më të vizituara dhe më të fotografuara të qytetit. Ndërkohë që kur ndërtohej, t'ju them se ç'ishte kryetari i bashkisë gjatë kohës që e bënte. Dhe kjo është kusur që e paguajnë gjithë kryebashkiakët, kudo që ndodhen dhe çfarë do bëjnë, sepse dikush e do urën të drejtë, njëri nuk e do me dras, tjetri e do me imaterial tjetër. Sa të tjerë thonë nuk duhet ura sepse nuk ka mbrojtëse nga anët. Megjithatë, në fund fare, kur shikon përpara dhe do të arrish suksesin, absolutisht duhet ta çosh gjën deri në fund. Dhe për të gjithë negativistët gjithmonë ka një përgjigje, që është suksesi dhe admirimi i atyre që duan vërtet gjën dhe progresin. Dhe këtu, që është një nga projektet e rëndësishme që është bulevardi Ismail Qemali, këto janë festat që organizon Anka në Lungomare. Mund të them që koncertet aty janë kalojnë numri i spektatorëve mbi 10.000 njerëz, që organizohen gjatë sezonit turistik për ta bërë të larmishme paketën turistike që Vlora ofron. Në pamje që pak më parë ishte një traditë që ne bëjmë anijet me vela, që do të thoja të ishte një thirrje për gjithë ata që janë të pasionuar me vela dhe që janë pjesë e mundshme e lëvizjes turistike në drejtim të Vlorës. Ne çdo verë organizojmë bashkë me shoqatën italiane të Brindizit një regat ose një gar me anijet me vela që ndryshon territori. Megjithatë jemi të hapur për bashkëpunime të tilla në të ardhmen. Ju dash pak a shumë, nuk po them shumë gjëra, sepse s'dua që të lodh asnjërin nga ju, qoftë nga ju që keni bërë një rrugë të largët, qoftë nga këshilltarët bashkiak dhe përfaqësuesit e komunitetit. Thjesht dua që t'ju them që ne në këto vite kemi punuar shumë, kemi ndryshuar shumë dhe sot jemi duke thirrur sa më shumë njerëz që të vizitojnë këtë qytet fantastik, i cili
kanë ndryshuar dhe aspekti i rëndësishëm i ndryshimit infrastrukturore ka bërë më atraktiv për të gjithë vizitorët. Në mbrëmjet e verës, gjuha që mbizotron në të gjitha hapësirat publike të qytetit të Vlorës është italishtja. Do t'ju them jo pa dëshirë as për hipokrizi, po për një ndjesi shumë pozitive që populli shqiptar ka për popullin gjerman, që do t'ishte kënaqësi për mua që në mbrëmjet e verës këta shumë njerëz që vizitojnë qytetin të mbizotëron dhe gjermanishtja në rrugët e qytetit tim. Për nën kryetarin e bashkisë Boholdit në Gjermani, Rainer Bons, gjermanët kur mendojnë të vinë me pushime, ku do të shkojnë dhe nëse vendi që do të shkojnë ka mal apo det. Vlora tha ai ka malin, detin dhe sidomos diellin që turistët gjermane adhurojnë. Për këtë arsye ata patjetër do të vizitojnë të shumtë Vlorën, tha ndër të tjera Bons. Edhe nga ana ime një falënderim shumë i madh për mundësinë që na dha për ftesën dhe për prezencën tonë këtu dhe për këtë vizitë. Ju na treguat një film të shkurtër për qytetin e Vlorës, edhe unë do t'ju tregoj një film të shkurtër për qytetin tonë që në këtë rast edhe të njihemi. Unë nuk ja u premtoj dot tani akoma nëse do ta kthejmë gjuhën në shëtitore në gjermanisht, por doja të thoja që gjermanët tre gjëra ndjekin kur marrin vendime për të ftuar. E para punës është do ftoj apo s'do ftoj? Edhe e dytë punës ku do ftoj? Dhe kur marrin vendimin ku do ftoj, shikojnë a ka det, a ka mal. Ju keni fatin që keni të dyja, shtoni dhe diellin dhe keni të garantuar që ne nuk do i ndajemi Vlorës. Gjeti Boholdit është një qytet kufitar dhe 10 minuta në këmbë juve mund të dilni më njëherë në Hollandë. Plazhet duhet të shpenzojm ato të Hollandës, po na duhet të ecim 200 km. Edhe ne kemi një strukturë të ngjashme nga ana demografike brenda qytetit, 75.000 banor. Kemi qendrën që e kemi zonë urbane, por pjesa tjetër pastaj kalon në zonë rurale. Ne në qytetin tonë themi që qytetarët e Boholdit kanë lindur me biçikletë dhe secili ka tre. Një e do për të shkuar në punë, një e do për sport dhe një e do për të dielën. Është një qytet që e dashuron sportin, kemi 13 klube sportive dhe mbi 60 shoqata sportive. Ku gjithë fëmijët e shkollës kalojnë paralel në mes të qytetit me një llamp të vogël me dritë. Edhe ne kemi, ju keni një bashki shumë të bukur dhe ne kemi, sapo u tregua aty në fotografi, në film, është një bashki apo është që daton nga shekulli i 16 dhe nga ana arkitekturore është në stilin e rilindjes holandeze. Edhe ne e zbuluam tani një gjë të përbashkët për të festuar dhe për festa dhe ne jemi shumë të lidhur me to dhe festojmë dhe nuk lëm rast të pakrijuar festa për qytetin dhe mundësi për të argëtuar. Ashtu si the Vlora dhe ne kemi një teatr, por ne vetë nuk kemi një trup teatrale. Ne gjithmonë ja ofrëm në dispozicion të tjerëve që bëjnë shfaqje të ndryshme teatrale. Infrastrukturor që bëri qyteti, sepse kemi pasur shumë territore bujqësore, të cilat nuk shfrytëzoheshin më, të cilat qyteti i pleu të tëra dhe i ka transformuar në një qendër logjistike që në landin më të madhe, më të rëndësishëm të Gjermanisë, në atë të Rinit, të Veriut dhe të Vestfalisë, është qendra më e madhe. Për informacionin tuaj, landi i Rinit, të Veriut dhe Vestfalisë është kontributori 24% të GDP-së gjermane dhe është numri 4 në botë për tërheqjen e investimeve të huaja. Përveç 7500 ndërmarrjeve të mesme që kemi dhe gati 8 nga emrat më të mëdhej që janë si përmarrje ndërkombëtare dhe që janë aktive në të gjithë botën. Ju me siguri i kujtoni akoma aparatet e Siemensit që ishin gigasetet, ato janë prodhuar në fabrikën e Siemensit në Boholt. Për të gjithë botën, prodhimi i elikave për parqet eolike është në Boholt. Për shkak të pozicionit që ka, ai është një qytet logjistike dhe për shembull vetëm njëra nga kompanitë më dha logjistikës që ne kemi atje ka në pronësinë e saj 2000 kamion. Sigurisht që ne themi që jemi nga qytetet më të bukura të landit të Rinit, Veriut dhe të Vestfalisë, por ajo 2-3 gjëra të tjera që na dallojnë janë edhe kontributi që japin bizneset në fushën e elektromekanikës,
Pastaj të gjitha të tjera që kanë qytetet e tjera e kemi, aty nuk mburrim dot më shumë se të tjerat. Në takimin e parë që patëm, unë dhe të gjithë përfaqësuesit e Këshillit Bashkiak të qytetit të Boholdit i transmetuam kryetarit të bashkisë dhe juve si antar të Këshillit Bashkiak dhe përfaqësues të dhomave të tregtisë ftesën për të na vizituar dhe do të donim të kishim miq tan aty. Këto ishin disa nga impresionet e para, disa nga fushat e para, dhe unë jam shumë i lumtur që mbas të takimi këtu, stacioni i radhës është mes të rinjve, mes nxënësve të shkollës tregtare. Ne do vizitojmë edhe ndërmarrje të ndryshme, por shpresoj që si në fushën e bashkëpunimit komunal, ashtu në fushën e biznesit, rinisë, të arsimit profesional, të kemi mundësi që të vendosim disa piketa bashkëpunimi konkrete. Sigurisht që jo çdo dashuri përfundon në një martesë, por do shpresojmë që ne do kemi shumë të tilla. Takimi i zhvilluar në Pallatin e Kulturës u ka dhënë mundësinë gjithashtu antarëve të Këshillit Bashkiak të Boholtit të njihen më nga afër me antarët e Këshillit Bashkiak të Vlorës, duke shkëmbyer në këtë mënyrë ide për bashkëpunimin midis dy qyteteve.